Një pensioniste 77 vjeçe bëhet balerin, mahnita zilin e pleqve. Suzel Pole është një emoshuar që adhuron kërcimin dhe asgjë nuk mund ta ndalë atë të vazhdoj të performoj. Fillova të kërcej para 70 vitesh. Është e vërtet, 7 dekada, siç thon të gjithë. Çdo njeri mendon që baleti është një karrierë e shkurtër dhe unë mendoja realisht që do të përfundonte në të 20-at e mia. Tani duket e jashtëzakonshme që vazhdoj të kërcej dhe jam 77 vjeçe. Njerëzit mendojnë që jam e pazakont, ka treguar ajo. Suzel ka udhëtuar në të gjithë botën për të dhuruar performancat e saj, ndërsa tani mëson një gjeneratë tjetër të balerinave. Në një prej performancave të saj, ajo ka qenë azilin e pleqve, ku mori edhe studentet e vogla, që të dhurojnë pak momente lumturi për të gjithë personat që ndodhen atje. Unë sigurova një shfaqje për ta, sepse nuk mund të dalin jashtë. Mendoj që kanë lidhje me mua, sepse mund të jem e vjetër se një pjesë e tyre. Më pëlqen ta bëj dhe të marr fëmijët me vete. Unë dua t'i mësoj fëmijëve që jeta është e shkurtër për të mos bërë gjërat që ata duan.